a shkakton dëme mbajtja e syzeve të diellit gjatë ditës apo a ka pasojë afatgjata apo të rënda. Në fundit, dritë e diellit e reflektuar nga pjesa e syrit drejt trupit ton është një shërim holistik, qoftë për shpirtin, qoftë edhe për trupin. Kur ne duam të ndryshojmë pikërisht spektrat të dritës nëpërmjet syve tanë, pra nëpërmjet syzeve, ne ndërpresim shumë elementë, sidomos aspektet hormonale të cilat janë shumë kryesore. E para njëherë, ekspozimin e diellit në mëngjes ne nuk do ta shmandim asnjëherë. Sepse është gjëja më e mirë që ne mund të bëjmë në momentin e parë. Në atë moment ne presim nivelet e kortizolit, në atë moment ne presim edhe melatoninën të vazhdoj punën e saj. Dhe melatonina mblidhet për darkë. Po, midis të tjerave aktivizohet gjëndra e hipofizës, që është në trurin tuaj, për të sekretuar pikërisht hormonet më të rëndësishme. Dhe në dritë e diellit që ne marrim, sidomos në mëngjes, po dhe gjatë ditës, çlirohet hormoni stimuluesi tiroides. Pra gjëndra tiroide prodhojnë më shumë hormone, edhe nuk do kemi probleme me tiroidet. Prodhohet hormoni stimuluesi folikulit, që ka të bëj me prodhimin e vezëve tek femrat dhe spermatozoideve tek meshkujt. Rritet hormoni lutenizues, i cili stimulon estrogenin tek femrat dhe testosteronin tek meshkujt. Dhe madje, femrat që janë menopauzë e kanë shumë të nevojshëm këtë lloj hormoni. Prandaj nuk duhet të përdorin dhe syze shumë. Por aktivizohet me dritën e diellit nëpërmjet syve dhe prolaktina. Prolaktina stimulon gjëndrat e qumshit të gjinëve tek një grua për të prodhuar më shumë qumësht. Gjithashtu prodhohet edhe hormoni estradit, një hormon i cili bën rregullimin e ciklit të menstruacioneve, duke mbajtur në ekuilibër menstruacionet. Po ashtu vjet në aktivitet dhe dopamina, pra një nga hormonet e lumturisë. Vjet në aktivitet me dritën e diellit pa mbajtur syze. Adrenalina, për ndryshe ne do ta ndërpresim ku ne do vëmë syze në adrenalinën, që është përcaktuesi kryesor i shëndetit metabolik dhe homeostazës. Dhe është pararendës, pra aminoacidi që prodhohet tirozina është pararendësi pikërisht i adrenalinës. Por ne ndalojmë dhe serotoninën, që është hormoni i lumturisë. Aminoacidi triptofanit është përgjegjës për të bërë pararendësimin e prodhimit të serotoninës dhe kjo nuk prodhohet nëse dritë e diellit nuk funksionon ose nuk rrihet tek syt tan. Dhe po ashtu ndërpritet dhe hormoni ose prodhimi i melatoninës, ose nuk prodhohet në atë sasi që duhet, që është një antioksidant, një antikancerogjen, që mund të themi që është mbreti i hormoneve. Dhe është pikërisht ai hormon të cilin ne na vën edhe aspektin e ritmit cirkadian në punë. Prandaj, kur të përdorni syze, të keni kujdes. Sidomos në mëngjes nuk duhet i përdorni. Pa duhen përdorur syzet. Patjetër që duhen përdorur syzet në momente kur ju bëni një udhtim me makinë dhe keni përballë diellin, pra dritën e diellit të cilën po ju verbon. Apo nëse ju jeni në pikun e diellit, pra jeni rreth orës 12, 1, 2, që ju mund t'i mbani syzet, apo jeni në plazh përballë diellit. Për momente të caktuar, patjetër që ju duhet të mbani syzet e diellit. Sepse ashtu si kremi në lëkurën tonë, edhe ai bën një lloj mbrojtje. Por duke u mbajtur për shumë kohë, ai pret të gjitha këto hormone të cilët kanë lidhje me problemet e shëndetit tuaj.